Kuptohet që në këto zgjedhje opozita mori atë rezultat që pam të gjithë, për shkaqje të brendshme brenda opozitës, por edhe për shkaqje që shkojnë përtej opozitës. Kur themi për shkaqje të brendshme, ka të bëjë me faktin dhe këto jemi përgjegjës të gjithë, që nuk gjetëm gjuhën e përbashkët për të qenë të unifikuar. Dhe pastaj kur dalim përtej opozitës, të gjithë e pam që ne nuk kishim përballë Partinë Socialiste, por kishim sistemin. Dhe këtu nuk kam një opinion të Ferdinand Gjaferit, po kam raportin e Odirit, që thot që pati presion mbi votuesit, kam raportin e Odirit që thot që u përdor administrata, kemi raportin e Odirit që thot u përdorën burimet shtetërore, kemi sistemin gjyqësor që e kam parë të gjithë shqiptarët që për një vit i la proceset zvarr duke përjetuar, duke përcjellë një mesazh që dobësonte opozitën, pam dhunën verbale që ushtroi zoti Rama në fushat, ne pam një kryeministër që vishej si për vitin 2030, dhe fliste dhe këndonte si për vitin 1530. Pra ishte postmodern në luk dhe fliste si në mesjet. Se nuk mund të flitet, një minut, nuk mund të flitet në 2023-in, që unë qyteteve nuk do t'i jap fonde, njësoj si perandëria otomane kur donte të pushtonte, thonte që do ju presë ujin. Dhe këtu pra me gjithë opozita kishte gjithë sistemin kundër, Rama bashkë me sistemin nuk mori do të më shumë se 750.000 vota. Problemi shtrohet pse opozita... Daj, shikoni tek vetja, duhet të refleksoni brenda vetës... Pse opozita... Këtë përgjigje po jap, të lutem. Pse opozita nuk shkon dot, nuk është në gjendje të tërheq, edhe 6% të shqiptarve. Pse opozita nuk shkon për te 500.000 votave. Dhe këtu, unë jam konsistent në qëndrimet e mija, leadership i opozitës, Zoti Berisha, me të shkuarën e ti, me hipotekën që përfaqëson, me të mira dhe në të qiat e veta, dhe me marrëdhënie që ka me ndërkombëtarët, nuk projekton perspektiv për të ardhmen për më shumë se 500.000 shqiptarë. Dhe ky është një mesazh i qartë që duhet të ndryshoj lokomotiva e trenit opozitar. Dhe kjo nuk ka asgjë me të keq me Zotin Berisha. Ne kemi pasur 13 vite, e kemi pasur 13 vite drejtu, se kemi pasur 13 vite lokomotiv të trenit opozitar, me të mirat dhe me gabimet tona, dhe vjen një moment që mund të bësh një hap mbrapa. Unë e kam thënë dhe vazhdoj ta them, me Berishën në krye, kjo punë nuk bëhet, por dhe pa Berisha nuk bëhet. Që të regon që Berisha fare mirë të bëjë një hapë mbrapa, Berisha mund tjetë vagon i këti trenit opozitar, një vagon shumë i rëndësishëm, ne na duhet një leadership që është në gjendje të projektoj një marrëdhënie tjetër me faktorin ndërkombëtar dhe të jetë në gjendje të projektoj më shumë se 500.000 shqiptarë të dali në votime. Dhe kjo kërkon leadership, kjo është puna që mbetet për të bërë. Kërkon një leadership të ri dhe ky leadership do afroj të tjera burime njerëzore dhe njëkohësisht do afroj dhe tjetër alternativë. Deri tani nuk kemi më në çështje opinionesh, jemi në evidencë, si me 6 mars dhe me 14 maj, leadershipi aktual i opozitës me hipotekën që ka dhe me marrëdhëniet që ka me ndërkombëtarët nuk projekton besim për të ardhmen për më shumë se 500.000 shqiptarë. Kur flisni për leadership të ri, e përjashtoni rikimin e Zotit Basha? Unë do të thoja që në mënyrë të padiskutueshme edhe Zoti Basha ka rolin e tij për të luajtur, por kur themi që leadershipi i Zotit Berisha nuk projetohet dot më shumë se 500.000 mbështetës, kuptohet që gjithsecili duhet shofi nga vetja, kuptohet që edhe grupimi jon ka marrë ato rezultate që ka marrë dhe në mënyrë të padiskutueshme ne mund të jemi pjesë e një zgjidhje që shkon përtej nesh. Na duhet leadership i ri. Na duhet leadership i ri, një leadership që në mënyrë të padiskutueshme projekton perspektiv për më shumë se 500.000 shqiptarë për të ardhmen. Nuk ka zgjidhje tjetër. Ky është presioni që duhet bërë. Ne duhet jemi pjesë e kësaj zgjidhje. Kur themi që Zoti Berisha nuk është zgjidhje, në mënyrë të padiskutueshme ne jemi evidentuar me evidencë, jemi edhe më pak se Zoti Berisha. Kjo është punë që shkon për te meje, jemi të gjithë që duhet të japim një kontribut. Unë e thash shumë mirë, ne mund të jemi pjesë e kësaj zgjidhje. Të gjithë e kemi parë që ne që jemi këtu nuk projektojmë dot më shumë se 500.000, të japim kontributin që na vini leadership i ri që mund të shkojë për te kësaj. Faleminderit.